14 antarë të kryesisë së Partisë Demokratike në qarkun e Korçës, mestyre dhe sekretari Degës kanë dhënë dorëheqjen nga të gjitha funksionet e tyre. Listën e antarëve të dorëhequr e kryeson Andrea Mano për vite me radhë në struktura drejtuese të PD-s, ndërsa ka kryesuar edhe Bashkinë e Korçës. Pas humbjes së 25 prillit dhe procesit të brendshëm në PD, të dorëhequrit thonë se Lul Zimbasha po e kthen Partinë Demokratike në një parti klienteliste dhe në funksion vetëm të interesave të tij personale. Ish kryetari i Degës së Korçës që nuk u zgjodh deputet me 25 prill Andrea Mano flet për përçarje brenda strukturave. Ne që jemi sot këtu në këtë sallë dhe shumë demokratë të tjerë jashtë kësaj salle, të cilët kanë punuar në kushte të vështira për Partinë Demokratike, sot ndjehen të papërfaqësuar në Korçë. Importet e Lul Zimbashës nuk përfaqësojnë vlerat dhe moralin e qytetarisë të banorëve të Korçës në qytet dhe në fshat. Ne nuk duam të jemi dëshmitarë të zerimit të kontributet të demokratëve të thjeshtë, si dhe dënojmë shumë ashpër futjen e përçarjes në Degën e Korçës. Demokratët e Korçës shkojnë edhe më tej, aq sa e konsiderojnë kryetarin Basha si bashkëpunëtor me kryeministrin Rama. Gjithashtu, me këtë mënyrë drejtimi, mendojmë se Partia Demokratike po mbahet qëllimisht e frenuar prej tij për të luftuar qeverisjen katastrofike të Edi Ramës. Të ndodhu në këto kushte, e gjejmë të pamundur të ushtrojmë funksionet tona dhe të shohim me optimizëm drejt ardhmes të kësaj partie. Edhe pse u larguan nga funksionet drejtuese të partisë, ata theksojnë se vijojnë të mbeten anëtar të PD-s. Ky vendim i tyre vjen në një kohë kur partia më e madhe në opozitë është në një proces analize të brendshme, ku ka deklaruar reformatim të strukturave që nuk arritën objektivin në zgjedhjet e 25 prillit.